Përshëndetje, ju njohim me shtypin e ditës për këtë të martë 3 qershor. Gazeta Telegraf hapet me lajmin legalizohen spionët 2.5 milion euro fond për ndjekje, përgjime dhe kallëzime të paguara. Ilaçet në Shqipëri pa cilësi dhe pa kontroll, pacientët kërkojnë medikamente nga jashtë. Frank Shkreli, ish drejtori VOA, sa përkështu skulpture satirike që mohon identitetin, Gjergj Kastriot Skënderbej më mirë mos të shkojnë në Ulqin. Dështimi me votat, Celibashi glabëroi 11 milion euro, PD kërkon hetim urgjent, mungojnë 130.000 flet votimi të papërdorura. Në gazetën Dita mund të lexoni Berishën do ta gjykojnë të vetët. Caktohet trupa që do të gjykojë Saliun për dosjen Partizani, të 3 gjyqtarët janë mbështetës të Berishës, ndërsa kryetarja është edhe formalisht kushërira e parë deputete së Berishës, Andja Ulliri. Kunetrit si u kris miqësia Gërdecit, Berisha me diu pas padis për Ilirian Celibashin. Masakër qeveritare apo masakër brezash dhe pyetja që mediat opozitare nuk guxojnë ta bëjnë. Më në brëndësi mund të lexoni a ka zënë mend opozita e 11 majit. Koment siguria jonë ushqimore një makt i madh dhe AKU-ja si shtëpia e dytë e miliarderëve. Ftesë për të menduar ndryshe për politikën. Nga rubrika Shëndetit mund të lexoni shenjat për të kuptuar tensionin e lartë. Në gazetën Panorama mund të lexoni marrëveshja Rama-Meloni, pension 400 euro në muaj për ata që kanë punuar në Itali. PSPD debate për zgjedhjet në komisionet parlamentare, KQZ akuza DL se shkeli kontratën, prokuroria heton trenin bullgar. Nacionalisti pro-Trump fiton presidencën në Poloni, Karol Narocki merr mbi 50% të votave. Më shumë se një mbret, Nusret publikon foton me Ramën në Myni. Alergjia po viroz, fletmjekja Gjoni, dallimet dhe trajtimi i gabuar. Lufta e Spanjës dhe pushkatimi i Federico Garcia Lorcas në 1936. Në Panorama Sport mund të lexoni Stojkovic në Tiranë si miq futbolli. Trajneri i Serbisë flet para sfidës me Shqipërinë në arena kombëtare. Deklarata nuk do të jetë gjendje lufte, por për krasit shqiptar nuk do të rinë ulur në qetësi. Dita e parë Silvinho bëhet gati për betejë, pa 4 yje mungojnë ata që synojnë formacionin. Lojtarët Hysaj rival direkt imposhtim dhe tentojnë botërorin. Laçi ja dali me zemër dhe mendje të ftohtë. Polemika, tifozët kuqezi nuk jemi në stadium, po shtojnë mbështetësit e vërtet. Tudori ngec Juve, Inzaghi takim për fundin. Chelsea nis largimet, refuzohen 150 milion për Virtsin. Yamal topi art do të vi, nuk luaj për Realin. Drejtori Mercedesit Wolf shfryn ndaj Verstappenit, veproi si taksis. Gjoza pajtohet me pirodhimën, ciklizmi vlerësohet në Gjermani.